teksa prisahunës priten masat të tjera lehtësuese ndaj qytetarëve. Ndërqesimi këtyre të fundit për të respektuar distancimin social është një rëndësie të veçantë për të përcaktuar të ardhmen e situatës së pandemisë në vend. Ndonë se Tirana vijon të mbetet në zonën e kuqe, pamja që të ofron liçeni ditën e sotme është pamja e një ditë të zakonshme. Njerëz që nuk respektojnë distancën sociale, pa maska dhe pa doreza, është ajo që të ofrohet nga pamjet e sotme. I mbetur në Tiranë që prej fillimit të pandemisë, Altini që jeton prej vitesh në Gjermani, përgëzon masat e marra, por thekson se ndërgjësimi qytetarve duhet të jetë më i madh. Dolëm me që kishim rasin, dolëm të dy bashkë. More leje? Po, sigurisht, leje në kena, më së cakta, gjitha. Çdo gjë, pëlqej, ka vetëm një çik distancë, po s'ka ne gjëja, vetëm po t'jenë tregull të maska, të këto, se këshu të funksionojnë. Ka psikira tjera dhe këtu është gjitha jo placit, dhe një është ajo shëtitja, si themin e shtatë pargo, ose diçka, nuk ka vendet tjera, se po t'kishin qenë 2-3 vendet tjera, zovi zot, do shkoni njëtë dhe vendet tjera. Po me gjitha të, me çik regull më shumë, me disiplin, me mask, mos të funksionoj, vetëm dyndi atje është i qike thellë. Ndonë se gjatë fundjavës orari i lirë i daljes për pensionistët ka qënë deri në orën 10, edhe këtë të djelë, ata kanë mbushur parkun e lishenit artificial, duke mos respektuar distancimin social. Edhe pse janë kategoria më e riskuar nga COVID-19, një pjesë të madhe të tyre u mungonin maskat dhe dorezat. Mendova se do jetë ki popullim. Maska është mjeti i domosdoshëm. S'kemi hapësira tjera. Kjo është vendi më i mirë që mund të bëjmë një shëtitje qetë me fëmijë, që të marrim edhe çikajt poster. Zoti është përbleft kryeministrit, ka bënë punë të mrekullueshme. Ai ka menduar për ne, më shumë se ne për veten tonë. Ai që se vlerëson e ka për veten e vet. Edhe prindrit me fëmijë duke se kanë abuzuar me lirinë këtë të diel, duke shfrytzuar edhe motin me diel, ata kanë mbushur këndin e lojrave. Nuk mungojnë as ata që festojnë ditëlindjen. Tak, është diel edhe është leja e fëmijëve, menduam ta nxjerrim më ke liçen. Edhe ato argëtojnë kur i nxjerr. Argëtojmë ne të rritur jashtë. Po mirë, jo keq. Nëse kurba e infeksionit nuk do të pësojë rritje, atëherë kjo do të jetë fundjava e fundit që i përket vetëm të moshuarve dhe fëmijëve, pasi nuk do të ketë ndalim dalje për kategoritë e tjera.